Ambasadori e Bashkimit Europian në Shqipëri, Christian Hochmann, komentoi nga Korça lajmin për mbledhjen e samitit të Bashkimit Europian për herë të parë në Shqipëri. Hochmann tha se fakti që ky samit mlidhet në Shqipëri tregon se sa i rëndësishëm është ky vend për Bashkimin Europian. It is the first time that the EU Western Balkans Summit is actually held in the region. Në fakt është era e parë që samiti i BE-s Ballkani Perëndimor vjen në rajonin e Ballkanit dhe për herë të parë në Shqipëri. Kjo tregon sa i rëndësishëm është ky vend për ne, antarësimi i vendeve në BE si dhe puna që këto vende do të bëjnë. Ambasadoria e Bashkimit Evropian nuk komentoi e pyetur për situatën e kriminalitetit në vend dhe ngjarjet e fundit ku dyshohet se janë përfshirë efektiv të policisë së shtetit. Por ftoi publikun të kujtoj gjetjet e progres raportit të Komisionit Europian. You may know that about 10 days ago, para 10 ditësh, Komisioni Europian ka publikuar progres raportin dhe ai e shpjegon shumë qartë situatën në të cilët gjendet vendi. Një pjesë e rëndësishme ka të bëjë me sundimin e ligjit, se sa punë është bërë dhe sa duhet bërë, dhe është i qartë për çështjen e sundimit të ligjit. Ambasadoria zgjodhi të mos shprehet lidhur me amnistin fiskale duke hedhur topin tek qeveria. Kujtojmë se më herët ajo është shprehur kundër kësaj nisme ligjore. Kjo është një pyetje të cilën ju duhet t'ja bëni kryeministrit dhe jo mua.